Premtimi i lëvizjeve të vendosje për qeverisje me duar të pasra vlerësohet se është hedhur poshtë. Në analizën e 100 ndiqjeve të parë të Qeverisë Kurti 2, Instituti i Kosovës për Drejtësi këtë e bazon në ministrat me akt akuza. Është profti Libor Naliut që është akuzuar për korrupsion në ditët e para të fillimit të punës së qeverisë. Në fakt është bërë publike akt akuza për korrupsion në atë kohë, sidoqoftë as nuk është i njëjti, as nuk është shkarkuar dhe as nuk ka dhënë dorëheqje. Instituti i Kosovës për Drejtësi ka parasysh faktin e prezumimit të pafajësisë se asnjë person do thotë nuk mund të konsiderohet në asnjë rrethon i fajshëm përderisa nuk ka një vendim përfundimtar të gjykatës. Mirë, po sidoqoftë në kuptim të integritetit të institucionit dhe besimit të publikut duhet të ketë qeverisje me personat të cilët nuk kanë probleme me ligjin. Ky institut konsideron se gjatë kësaj kohe të qeverisjes nuk ka pasur veprime konkrete për realizimin e premtimeve për padi për gjenocid ndaj Serbisë, derisa nuk është respektuar kushtetuta, ligjit dhe procedura në procesin e shkarkimit të zyrtarve të lartë publik. Situatë e njëjtë po konsiderohet me adresimin e rekomandimeve në raportin e Komisionit Evropian për Kosovën për vitin 2020. Disa prej këtyre rekomandimeve janë për profesionet e lira dhe kryesisht për ndërmjetësimin si formë alternative zgjedhjes së kontesteve në frymën e uljes së numrit të madh të lëndëve të cilët aktualisht gjenden në sistemin gjyqësor e të cilat nuk po mund ta kalojnë, nuk po mund të hyjnë në 100.000 lëndë të bartura gjatë çdo viti. Kështu që në këto rekomandime, raporti për Kosovën ka rekomanduar që faktikisht të jepet prioritet në ndërmjetësimet e kjo rekomandim asë prafërsisht nuk është zbatuar. IKD e quan pozitive nismën për vetingu në drejtësi, por thot se ky proces duhet të bëhet me ndryshime kushtetuese. Ndërko agenda legjislative e qeverisë brenda viti 2021, parashem miratimin e 192 ligjeve. Por që si pas IKD-s, kjo agendë është joreale, pasi që deri më tani vetëm një legjë është miratuar dhe një tjetër është në lexim të dytë.